فرش التراب يضمني وهو غطائي حول الرمال تلفني فيها ابتلائي والنور خط كتابه أنسي لقائي أنسي لقائي فرش التراب يضمني وهو غطائي حول الرمال تلفني فيها ابتلائي والنور خط كتابه أنسي لقائي أنسي لقائي فرش التراب يضمني وهو غطائي حول الرمال تلفني فيها ابتلائي والنور خط كتابه أنسي لقائي أنسي لقائي فرش التراب يضمني وهو غطائي حول الرمال تلفني فيها ابتلاء Ushtan nga dy sytë e mi krejt po m'pysin çfarë kam po meleku more Allah mu e shpirtin me mama meleku more Allah mu e shpirtin me mama
gjithë familja janë të bu, shahadet bin me më kujtu. Më thot shejtani me më mashtru, thuj s'ka zot se ke me pështu. Më thot shejtani me më mashtru, thuj s'ka zot se ke me pështu. Mu trash gjuha e mu tha trupi aku. Rajim, bismillahirrahmanirrahim. Zahvala pripada uzvišenom Allahu Đelešanuhu, gospodaru svih svjetova, onome koji nam daje život i daje smrt. Selavati i selami na Muhammeda alaihi selama, kojem je Allah Đelešanuhu poručio: doista si ti, o Muhammede, smrtnik i svi ste vi smrtnici. Neka su selavati i selami na sve one koji kada gubitak zadesi kažu doista smo Allahovi i Allahu se vraćamo. Poštovana braći u vjeri, cijenjeni džematlije, danas ispraćamo jednog brata koji je volio Allaha i volio poslanika i čije je srce bilo vezano za džamiju, za džemat. Ovaj naš brat je volio i ljude u ime Allaha. Zato je i ovoliki broj ljudi na njegovoj dženazi. I to je sunet poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da onako kako živiš, tako ćeš i preseliti sa ovog svijeta. Ovaj naš brat je imao respekta, poštovanja čak i prema malom djetetu. Imao je respekta i prema imamima, prema učenjima. I Allah Đelešanuhu je dao da ga očisti u vrijeme Ramazana i da on za Bajram pođe u bolnici čist. I da Allah Đelešanuhu sa ovom njegovom bolešću ga skroz očisti. A u jednom hadisu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, kada nabraja vrste šehida, kaže onaj ko umre od neke stomačne ili neke bolesti. Ja se nadam da je on, inša Allah, šehid. I naše dove koje smo učili za njegovo ozdravljenje, Allah Đelešanuhu je ostavio, kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Allah primi dovu pa je odmah sprovede u djelo, druga zamijeni je sa nečim drugim boljim i treće, znači Allah čeka da te dove koje mi uputimo budu dove na sudnjem danu. I ja molim Allaha Đelešanuhu da te dove koje smo molili za njega, da on nama vrati na sudnjem danu kao šehid, kao zauzimač za nas. Molim Allaha Đelešanuhu da sve vas nagradi koji ste bili uz njegovu porodicu tokom bolesti. Molim Allaha Đelešanuhu da sve vas koji ste danas ovdje došli na dženazi nagradi. Molim Allaha Đelešanuhu da vam vrati svakim dobrom, da vam se vraća na veselje, radost i da našem rahmetli bratu pokloni dženetul firdeus. Dženazu će vam klanjati brat Senad, jer je on najviše vremena proveo sa njim. Molim Allaha Đelešanuhu da ukabuli. Braćo, zamoljen sam od njegovih šuraka, ako je brat nekome ostao dužan, ima kakvog duga, da se obratite lično njima, a oni će namiriti njegov dug. Molim Allaha da mu se smiluje, molim Allaha da ga uvede dženetu njegovom milošću. Allahumma amin.
tash po m'del sytë e mi betën qel Fryme fundit tash po m'del sytë e mi betën qel Nisa fëmija krejt me qa Erdhen mi qprej largë me m'pa Trupin të m'filun me la Ashtë gjenaze mu m'kan ba Trupin të m'filun me la Ashtë gjenaze mu m'kan ba Kur po m'shtjelin me qefin Dal ka dal të but po m'shtin Kur m'percolen prej shtëpis Ma shumë vaj ja ka nis Kur m'percolen prej shtëpis Ma shumë vaj ja ka nis Për mu kam shumë gjemat Për mbi supe janë të bajt Ren resofat janë reshtu Namazin me ma falmu Ren resofat janë reshtu Namazin me ma falmu Krejt për mu po bajnë dua E halal janë të ma bo Ta shte varim mu m'kan shtim E po m'lojnë me dhe për mim Ta shte varim mu m'kan shtim E po m'lojnë me dhe për mim Siklet më tash jam qelu Filoj varim e më shtrengu Ky elua shumë i zi Kërë ka dritë s'po mund me him Ky elua shumë i zi Kërë ka dritë s'po mund me him Dy melek para m'kan dal Ja kan nis po m'bojnë sual M'than shke bo për dinin tam E s'po mu i gjel dhop me vdhan M'than shke bo për dinin tam E s'po mu i gjel dhop me vdhan Më hidhni dhe bi trupin tim Nga se tjetër tesh nuk ka Prej sot e ndrova Unë shtratin tim Tash banori varit jam E
Errësirë në çdo frikë e trishtim, shpirtin tim tash e ka plot, dhe çdo rrezë drite u ndërprer, çdo gjë mbaroj, çdo gjë mbaroj. Ma hidhni dhe mbi trupin tim, nga se tjetër tesh nuk kam. Prej sot e ndrova unë shtratin tim, tash banori I varrit jam. Errësirë në çdo frikë e trishtim, shpirtin tim tash e ka ploj, dhe çdo rrezë drite u ndërprer, çdo gjë mbaroj. Ku mbeti nëna dhe dashnia e saj, a thua u tret, a thua u tret, a u tret. Ku mbet familja e fëmijët e mi, si më lan vet, si më lan vet, më lan vet. Ku mbetën shokët e vllazëris, mës janë me mu. Ku mbeti grumbulli I pasuris, që kam fitu. Asgjë nuk mora, të gjitha I lash, dhe unë kam mbulu. Më hidhni dhe mbi trupin tim, nga se tjetër tesh nuk kam. Prej sot e ndrova unë shtratin tim, tash banori I varrit jam. Errësirë në çdo frikë e trishtim, shpirtin tim tash e ka ploj, dhe çdo rrezë drite u ndërprer, çdo gjë mbaroj. Çfarë ka kjo zemër që më nuk re, pse më spunon, pse më spunon, spunon. Nuk I lëviz dora, s'lëvizin syt, më përgjithmon, më përgjithmon, përgjithmon. Ku është ndëritja e trupit tim, plot të gjallëri, ku mbet dëshira për jetë gjatë, plot të harmoni, e tërgjithësia mu bë e ngusht, o shokët e mi. Te ti ju ktheva, o Allah, më shiro, falja gjunahet robit tan, e më shpëto. Shpresa e fundit Zotim, tek ti më mbeti, ma shëndro mua varrin tim, bafqe gjenneti. Shpresa e fundit Zotim, tek ti më mbeti, ma shëndro mua varrin tim, bafqe gjenneti. Shpresa e fundit Zotim, tek ti më mbeti, ma shëndro mua varrin tim, bafqe gjenneti. Shpresa e fundit Zotim, tek ti më mbeti, ma shëndro mua varrin tim, bafqe gjenneti. Shpresa e fundit Zotim, më hidhni dhe mbi trupin tim, nga se tjetër tesh nuk kam. Prej sot e ndrova unë
shtratin tim. Tash banori varrit jam, errësir në çdo frikë trishtim. Shpirtin tim tash e ka plot, dhe çdo rrezë drite u ndërprer, çdo gjë mbaroj, çdo gjë mbaroj. Ma hidhni dhe mbi trupin tim, nga se tjetër tesh nuk kam. Prej sot e ndrova unë shtratin tim, tash banori varrit jam, errësir në çdo frikë trishtim. Shpirtin tim tash e ka ploj, dhe çdo rrezë drite u ndërprer, çdo gjë mbaroj. Ku mbeti nëna dhe dashnia e saj, a thua u tret, a thua u tret, a u tret. Ku mbet familja e fëmijët e mi, si më lan vet, si më lan vet, më lan vet. Ku mbetën shokët e vllazëris, mës janë me mu. Ku mbeti grumbulli pasuris, që kanë fitu. Asgjë nuk mora, të gjitha i lash, dhe unë kam mbulu. Më hidhni dhe mbi trupin tim, nga se tjetër tesh nuk kam. Prej sot e ndrova unë shtratin tim, tash banori varrit jam, errësir në çdo frikë trishtim. Shpirtin tim tash e ka ploj, dhe çdo rrezë drite u ndërprer, çdo gjë mbaroj. Çfarë ka kjo zemër që më nuk re, pse më spunon, pse më spunon, spunon. Nuk i lëviz dora, s'lëvizin syt, më përgjithmon, më përgjithmon, përgjithmon. Ku është ndëritja e trupit tim, plot të gjallëri. Ku mbet dëshira për jetë gjatë, plot të harmoni. E tërgjithësia mu bë e ngusht, o shokët e mi. Te ti ju ktheva, o Allah, më shiro. Falja gjunahet robit tan, e më shpëto. Shpresa e fundit zotim, tek ti më mbeti. Ma shëndro mua varrin tim, bafqe gjenneti. Shpresa e fundit zotim, tek ti më mbeti. Ma shëndro mua varrin tim, bafqe gjenneti. Shpresa e fundit zotim, tek ti më mbeti. Ma shëndro mua varrin tim, bafqe gjenneti. Shpresa e fundit zotim, tek ti më mbeti. Ma shëndro mua varrin tim, bafqe gjenneti. Shpresa e Volim Allah subhanahu wa ta'ala dhe që Allah s'me dhe brat. Sa më parë i që brat për brati si mogu. Brate moj, sve što sam imao da kažem, rekao sam gospodinu na hater. Svaku riječ koju bi sada rekao bila bi suvišna,
što se ovog našeg brata tiče, tako mi Allaha mogli bi knjigu da napišemo o njemu. Kao što je napisao jedan brat na status Tigov, molim Allaha da ga nagradi, a kaže, prvi si dolazio, a zadnji odlazio. I mi svjedočimo da je tako u toku mjesec Ramazana. Bio je onaj od onih, braćo moja, koji je volio džamije, koji je volio Allaha i njegovog poslanika, koji je volio sunet Allahovog poslanika. Bio je od onih, tako mi Allaha, koji je bio u službi svojoj braći tokom cijelog Ramazana. Dešavalo se da čak i na iftari ode gladan kući, samo da bi braća koja dođu tu osjećali se lijepo, osjećali se ugodno, da bi on bio zadovoljan, da bi on, da kažem, osjetio tu ljepotu kada su njegova braća zadovoljna i dobro. Pa molim Allaha tebareke ve taala da ga ugosti, da mu njegovo zadnje boravište bude džennet Firdeus, u društvu poslanika sallallahu alejhi ve selleme, u društvu ashaba, i molim Allaha da bude jedan od onih kada na sudnjem danu jeste od jedan od kategorija koji su volili mesdžide i džamije, pa da njega Allah tebareke ve taala učini od te kategorije, od onih čije srce bilo vezano za mesdžide i džamije. Allah da mu se smiluje, Allah da mu da džennetul Firdeus. Wallahi ne znam šta bi još mogao da kažem, a opet kažem, mogli bismo knjige napisati o ovom insanu. Insan koji je i sam hodža rekao da se malome djetetu nije zamjerio. Insan koji, tako mi Allaha, iako bi neko od braće se naljutio ili njega naljutio, on bi to vallahi okrenuo na šalu, samo ne bi li stvorio fitnu među braćom. Dešavalo mi se, meni lično, da kroz šalu me naljuti, a ja planem na njega. A tako mi Allaha, on me zagrli i kaže, dobro šećerašu, ajde, pušti sad to. Ode i nakon toga je znao da mi pušti poruku, jesi li se smirio. Znači, on ne može da se smiri dok mene ne pita jesi li se smirio. Molim Allaha da mu se smiluje. Vas, braće moja, da Allah nagradi što ste bili tu i što ste uputili dovu za našeg brata. Allah vi dao svaki hajr. بكتاب الله نتلوه صباحا ومساء كم تذاكرنا زمانا يوم كنا سعداء بكتاب